الحمد لله حمد الشاكرين وأثني عليه ثناء الذاكرين أحمده جل في علاه بمحامده التي هو لها أهل وأثني عليه الخير كله لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين الأفضل يا اللهم الأفضل إما تفعل أن دروزه إثور لفضة إما لفضة تفركويتوزه الأفضل يا تلارك مضرور إما لفضات تتي تتسيلة المريطان سيدة الأفضل يا تمتجيخ فعالة ميرا ونك أريدك الأفضل يا تأشتوسي تمريطان أي أي أشتوسي كرسي كالأفضلور فتنتي dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut vetëm pa ortak. Po ashtu dëshmoj se Muhamedi është robi dhe i dërguari i tij. Lëvdata shumë dhe shpëtimi i madh i Allahut qofë mbi të mbi familjen dhe të gjithë shokët e tij e më pas. O ju njerëz, friksojeni Allahut të lartësuar dhe meditojeni librin e tij, pasi Allahu i Fatmeta ka thënë në librin e tij, fisni يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون ويتسلت كين البسور Friksoju një Allahut dhe letë shikoj gjdo njëri se qëpar ka punuar për të nesërmen. Friksoju një Allahut, vërtet Allahut është i gjithditur për atë që ju punoni dhe mos u bëni si kur ata që e harruan Allahut duke lënë urdrin e ti dhe aji i bëri ata që të harrojnë vetët e tyre duke mos bërë veprat mira. Pikërisht të tjilët janë kaluësit e kufive që dollën nga bindja ndaj Allahut. Nuk janë të barabartë banorët e zjarrit dhe banorët e xhenetit. Banorët e xhenetit, mua ata janë të fituarit. Në këto vargje fisnike, Allahu i lartësuar i thret robrit e tij besimtar, sepse besimtarët janë ato të cilët i zbatojnë urdhresat dhe largohen nga ndalesat e tij, ashtu sikur sa i thret njerëzit në përgjithësi me qëllim që t'u ngrej argumentin atyre. Sa i përket besimtarëve, a i thërat ata me besimin e tyre duke thënë, o ju cilët keni besuar. Pra kjo është thirrje nderimi dhe ngarkimi me detyra, sepse ata i vënë në punë urdhresat e Allahut në bazë të asaj çfarë nën kupton besimi i tyre tek Allahu i lartësuar. Më pas, Allahu i lartësuar ka thënë, friksojuni Allahut. Pra a i ka urdhëruar ata me dy çështje. Çështja e parë ka të bëjë me atë që është midis tyre dhe midis Allahut të lartësuar, e cila është frika ndaj tij të lartësuari. Friksojeni Allahut, do të thënë, vendosni midis jush dhe midis zemrimit të Allahut mbrojtëse e cila ju mbron nga zemrimi i Allahut dhe nga dënimi i tij. E pikërisht kjo mbrojtje është veprimi i urdhresave të tij dhe lënia e asaj ndaj të cilës Allahu ka ndaluar. Pra kjo është mbrojtja që të mbron nga dënimi i Allahut të lartëmadhëruar. Pastaj a i urdhëroi ata për vetët e tyre duke thënë, Waltan dhur nefsum ma këtë dëmët ligad, letë shikoj gjdo njëri se qëfar ka punuar për të nesëme. Pra gjdo njëri, letë shikoj se qëfar ka përgatitur për nesër prej punve, dhe ajo qëfar është për qëllim e fjallën nesër është dita e kiametit. Allahu e ka quajtur atë nesër për shkak të afërsisë së saj, pasi gjdo gjëj që do të vinë, ajo është afër. Gjdo njëri është afër vdekjes e ti dhe afër shpërnguljes së ti për në jetën ahiretit. Madje të gjithë janë afër ditës e kiametit. Pra ndaj Allahu i plot fuqishëm thot në librin e ti, Wa ma ju dërike l'alla sa'at e të kunu kariba. E ku e diti, ndoshta kiameti është afër. Pra letë shikoj gjdo njëri se qëfar ka punuar për të nesërme, meditoni në vepra tuaja, merini në logari vetë tuaja, pasi ju nuk do të qëndroni në këtë botë, por se jeni në gatishmëri për udhtim. Andaj, shikoni se çfarë keni me vete prej veprave për këtë udhtim. Thot Allahu i lartësuar, wa tazawwadu
فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى dhe furnizohëni, nga se furnizimi më i mirë është devotshmëria, pra frika ndaj ti. Furnizohëni për ahiretin me devotshmëri, pasi furnizimi më i mirë është devotshmëria, shikoni veprat tuaja, ato veprat të mira që ju i keni, lavdërojeni Allahun për to, ndërsa ato veprat të këqija dhe sa të shumta që janë ato, kërkojeni falje Allahut dhe pendohuni tek ai, nga se Allahu ja fal gjunahet atij që pendohet dhe të kthehet tek ai. Prandaj thot: "Wa yaqbalu at-tawbata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at." Ai e pranon pendimin nga robërit e tij dhe i fal të këqijat. "Wa tanzur nafsu ma qaddamat yadan." Le të shikojë çdo njeri se çfarë ka punuar për të nesërmen. Shikoni tek veprat tuaja. Disa njerëz prej nesh mendojnë vetëm për atë se çfarë do të mbledh për ta ruajtur atë në dunja, përveç atij cilët e ka mëshiruar Allahu i lartësuar. Pra, ai thotë, unë siguroj të ardhmën time. Kështu ai mbledh pasuri dhe përfitime me qëllim që të siguroj të ardhmën e tij sipas pretendimit të tij. Mirë po ai nuk e di se ndoshta shpërngulet nga kjo jetë dhe ia lën pasurinë dikujt tjetër. Madje ai as nuk e kupton. As nuk e kupton se cila është siguria e tij në të vërtetë. Më të vërtetë, ajo që siguron të ardhmen tënde dhe që mbetet, është ajo çfarë ti punon për ahiretin tënd. Andaj, mos u angazhoni me dunjan duke lënë ahiretin. Kjo nuk do thotë që ti ta lësh dunjan fare dhe të mirat e saj që ti ka lejuar Allahu i lartësuar, por se merr prej saj ajsa të ndihmon ty për bindjen ndaj Allahut të lartësuar. Puno për ahiretin tënd vepra të mira. Sikur si janë namazi, zekati, sadakaja, agjërimi, urdhrimi për mirë dhe urdhrimi dhe ndalimi nga e keqja, sjellja e mirë dhe buzëqeshja, si dhe sjellja e mirë me familjen tënde e tjerë, po ashtu merren në llogari vetëm tënde. Pasi disa njerëz shikojnë tek tëmetat e të tjerëve dhe nuk shikojnë tek tëmetat e tyre. Flasin për të tjerët si janë gjunaqtar dhe të shkujdesur dhe i harrojnë vetët e tyre. Nuk ka dyshim se kur shikon tek vllajët një tëmet duhet ta këshillosh atë, por se njeriu fillimisht duhet ta fillojë me veten e tij dhe me njerëzit më të afërt e tij, pastaj me të tjerët. Pasi ai që merret me tëmetat të tjerëve dhe harron tëmetat e veta, është sikur si qiriu që digjet vetë për të ndriçuar të tjerët. Ka thënë prisi i besimtarëve, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, thot hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinuha قبل ان توزنوا وتاهبوا للعرض الاكبر صد مرين ان اللوغاري vetë tuaj para se të merreni në llogari. Peshojini ato para se të peshoheni dhe përgatituni për paraqitjen më të madhe, domethën para Allahut të lartësuar. Më pas në fund ajetit Allahu i patmeta thot: "Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun." Friksojuni Allahut, vërtet Allahu është i gjithditur për atë që ju punoni. Pra, ai e përsërit sërish urdhërimin për frikën ndaj tij, për shkak të rëndësisë së madhe që ka ajo. Dhe pastaj njofton se ai di gjithçka që ne punojmë dhe veprojmë. Kjo me qëllim që njeriu të jetë gjithmonë i vetëdijshëm, se nuk i fshihet dot Allahut të lartësuar dhe se veprat janë të ruajtura dhe të regjistruara. Andaj ne të friksohemi Allahut të lartësuar. Kudo që të jemi dhe ta kujtojmë gjithmonë këtë jetë kuranor që përmendëm, si dhe le të punojmë me mësimet që përfitojmë prej tij, pasi jeta është e shkurtër dhe nuk i dihet se kur mbaron ajo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على فضله وإحسانه وأشكره على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد روبرت الله نايتي تيتر شفين باس آيتي شبرمندن باك مبار الله يلارت سوار ثوت ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنه اصحاب الجنه هم الفائزون
thot dhe mos u bëni sikur ata që harruan Allahun duke lënë urdhrin e tij. Dhe ai i bëri ata që të harrojnë vetët e tyre duke mos bërë vepra të mira. Pikërisht të tillët janë kaluesit e kufive që dolën nga bindja ndaj Allahut. Dhe thot nuk janë barabar banorët e zjarrit dhe banorët e xhenetit, banorët e xhenetit mua ata janë të fituarit. Pra në këtë ajet Allahu i lartësuar na paralajmëron neve që të mos bëhemi sikur ata që harruan Allahun e lartësuar, duke lënë pas dore urdhresat e tij. Dhe ja pikrisht, tani që për pak ditë vjen muaji i bekuar i Ramazanit, është koha që ne ta praktikojmë këtë ajet kuranor në vetët tona dhe familjet tona, duke u bërë prej atyre që i binden Allahut e lartësuar, në agjërimin e këtij muaji të bedat dhe duke përkujtuar atë me përmendjen e tij dhe me leximin e librit të tij. Si dhe duke i shfrytzuar këto ditë për shtimin e adhurimeve, me të cilat robi fiton kënaqësinë e Zotit të tij dhe xhenetet e larta, në të cilat rrjedhin lumej prej qumshti, lumej prej mjalti, lumej prej vere dhe prej uji. Prandaj që banorët e zjarrit nuk janë të barabartë me banorët e xhenetit, pasi banorët e xhenetit janë të fituarit, kanë fituar kënaqësinë e Allahut të lartësuar. Lumturinë e përhershme dhe jetën e pavdekshme. Andaj, le të përgatitemi për pritjen e këtij muaji të begat me njet të pastër dhe të sinqer, me vendosmëri për agjërimin e tij dhe me bindje të plotë për marrjen e shpërblimit të plotë tek Allahu pas përmbushjes së tij adhurimi shumë të lartë. Nga si dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Atakum shahru Ramadan, shahru baraka." يغشاكم الله فيه فينزل الرحمة ويحط الخطايا ويستجيب الدعاء فأروا الله من أنفسكم خيرا فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله ثوت يكا أردو يوبا موي رمضان موي بغاتيبا الله ينبولون اكتموه متميرتتي زبرد بيوم مشيرنتي يفشين جناهت i përgjigjet lutjeve, prandaj ju me vetët tuaja tregojeni Allahut veprat e mira, pasi dëshpruar është ai që në këtë muaj privohet nga mëshira e Allahut. Të nderuar besimtar, në këtë muaj fillojeni agjërimin duke bërë niyetin për hir të Allahut të lartësuar. Bëjeni niyetin për çdo natë të muajit të Ramazanit. Nuk mjafton bëhet niyetin fillim të Ramazanit për gjithë Ramazanin. Thon dietarët e mëdhej që niyeti duhet bërë për çdo natë para se të vijë agimi. Po hyri agimi, edhe ti e bën niyetin mbasi ka hyrë agimi, atëherë ajo ditë nuk konsiderohet agjërim i, porse konsiderohet agjërim sunet ose vullnetar. Pra jo obligim dhe duhet ta kompensosh ditë tjetër atë. Pra fillojeni agjërimin për çdo natë duke bërë niyetin për çdo natë, këtë mos e harroni. Me niyetin për hir të Allahut të lartësuar dhe se një ditë do ta merrni shpërblimin e tij. Falni namazin nëpër xhamia, namazin e taravive bashkë me muslimanët, kush ka mundësi, kush nuk ka mundësi le të falet në shtëpinë e tij. Pasi namazi taravive falet edhe në shtëpi. I lutëm Allahut të lartësuar që të mos na privoj nga ky muaj i begat dhe të na bëj për robëve të devotshëm të tij. Dhe së fundmi, vëllezër të nderuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për pejgamberin tonë, pasi Allahu i lartësuar ka thënë në librin e tij: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Me të vërtet Allahu dhe malaikët e tij e lavdërojnë pejgamberin, o ju të cilët keni besuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për të. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين